Mirëmëngjesi për ty Agron dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit ton. Po, ashtu siç e tregove dhe ti, është bërë një hulumtim dhe një raport është dhënë për papunësinë në Kosovë dhe për të gjithë ata që kërkojnë punë. Të themi në muajin janar dhe pastaj edhe muajt e tjerë të vitit 2022 deri më tani ka pasur një numër të madh të cilët kanë kërkuar punë në agjencionin për punësim në Kosovë. Janë paraqitur pothuajse rreth 5000 persona gjatë kësaj periudhe, të themi të vitit 2022, që i bie mesatarja 1000 persona në muaj që kërkojnë punë në këtë agjencion. Themi kështu sepse e dim që shumica e njerëzve po ashtu mund të mos paraqiten në agjencion si punë kërkues, sepse shumica atyre ndoshta dhe janë në vende më të larta, por janë paraqitur deri më tani rreth 5000 persona për këta muaj. Dhe mosha atyre është deri në moshën 25 vjeç, pra të themi ajo më pjesa më e madhe që kërkojnë punë janë rinia dhe që normalisht është një numër i madh. Dhe rreth 70% po ashtu janë të moshës ndoshta më të re dhe 40% janë të moshës më të vjetër që kërkojnë punë dhe që vazhdimisht paraqiten në këtë agjencion. Sipas këtij hulumtimi, normalisht që është një numër shumë i madh, sepse dim që papunësia në Kosovë është e madhe, por që nuk ka ndonjë ulje, të themi ashtu, këto muaj të fundit. Po Florinda, nëse pjesën e parë ndoshta e ke përmend, nuk dëgjova mirë. Të shikuesit të dëgjojnë këtu e po ata të pamundur me të dëgju. Po a mund ta dim për shkak të cilat janë ato punët më të kërkuame ose profilet më të kërkuame ose ato që po aplikojnë më shumë? Normalisht në agjencion aplikojmë vetëm si punë kërkues, themi kështu, sepse nuk paraqiten me ndonjë kërkesë të veçantë të ndonjë profesioni. Dhe kjo ka bërë të jetë ky numër ndoshta kaq i madh dhe nuk dihen profesionet të cilat kërkohen këto punë, ndoshta për ta më rëndësishme është ta ke një punë, nuk e kërkojnë ose nuk e zgjidhen në mënyrën se si ata e kanë profesionin ose e kanë studiu diçka, kanë përfunduar një fakultet dhe pastaj kërkojnë një punë, por janë vetëm si punë kërkues. Edhe papunësia në Kosovë që arrin deri në 70% është një shifër shumë e madhe, sepse vërtet të rinjët janë ata që më shumë të kërkojnë punë, pastaj janë studime që ta i përfundojnë dhe nuk marrin një punë të cilën ata e kanë studiu. Dhe kjo na bën shumë shpesh edhe këto viteve të fundit, sidomos vitin 2021 dhe 2022, që të dalin edhe jashtë vendit. E dina që në vitin 2021 kanë dalë rreth 51 persona, që është një numër, po them, maramens i të rinjëve që ikin nga Kosova. Edhe vërtet kjo është vërtet një shifër jashtëzakonisht shumë shqetësuese. Nuk e di Florin, nëse prap ke informacione në bazë të kaluarës, sa prej tyre gjejnë punë mandej, se ka qenë një periudhë ku në famënyrë njerëzit e patën hup edhe këtë besimin edhe për me u lajmëru për vende punës, se thonin që kot po lajmërohemi, askush s'pona thirr, s'pona përgjigjet, si më thon. Tash sa ka gjasa që thjesht sa ka vende punë realisht. Se ishte në Ferizaj gjithashtu këtë ditë edhe para iri punës dhe u tha që ka shumë vende punë të hapuna, po nuk po gjejnë punëtorë. Gjithmonë është një farë, si më thonë, debati që qarkullon gjithandej. Është një debat i tillë edhe kohëve të fundit kemi pa çdo kënd që sidomos punëtorët e ndërtimtarisë që kërkohen edhe që nuk ka punëtor. Nuk e dim pse kjo ndodh dhe nuk e dim nëse në agjencion të paktën ata nuk e kanë bërë të ditur se sa mund të punësojnë, se sa janë punësuar gjatë këtyre muajve, çu që kanë bërë të ditur këtë raport. Raporti ka pas bëj me një paralajmërim që është një numër shumë i madh që kërkojnë punë, por që nuk gjejnë. E sa i përket atyre që kërkojnë punëtor dhe nuk gjejnë punëtor, ka të bëjë më shumë me pjesën teknike, të themi të ndërtimtarisë dhe të punëve të tjera të tilla, të cilat kërkojnë punëtor dhe që nuk gjejnë. Edhe normalisht nuk do gjejnë sepse është një pagë 170 euro që paguhen në punëtor, pra që janë në ndërtimtari, paga minimale, edhe normalisht të gjithë ata po tentojnë me dalë jashtë vendit dhe kanë tentuar, edhe një numër i madh në 41% që kanë dalë, 41% të këtyre që kanë dalë jashtë vendit ka të bëjë me pjesën që më shumë ti ka pas punëtor që kanë qenë të ndërtimtarisë dhe të puneve të tjera që janë pak më të rënda. Tash me këtë të fundit Florin, më duke më shumë si kryetare sindikatës së punëtorëve të ndërtimtarisë. është bërë lajm ky proces edhe për këtë arsye CEKA, sepse shumë prej atyre që kanë kërkuar punë ka pas të bëjë me pjesën e ndërtuesve të objekteve që nuk kanë gjetë punëtor të mjaftueshëm.
Po, në fakt, edhe kjo është e vërtet, edhe këto po e dëgjojmë tashmë çdo ditë. Në fakt, nëse një vendi si Kosova, për shembull, një vend i vogël me pak mundësi i ikin kaq shumë njerëz, është vërtet shqetësuese dhe normalisht që ajo ka me reflektuar mande edhe në mungesë të punëtorëve, jo vetëm në profile të tilla që i përmendet ti në ndërtimtari, po për një periudhë shumë të shkurtë, po flitet bile dhe po thuhet që domethënë ka me vujt edhe gastronomia, edhe fatkeqësisht edhe shëndetësia, sepse po e dim që sa mjek e infermier, staf i mesëm në fakt po ikin nga Kosova pothuajse shumë shpesh, në të vështem çdo ditë. Lorin, faleminderit për këto informacione. Ne shihemi prap pas pak apo jo në pjesën e dytë. Po, do shihemi prap. Do shihemi. Ndryshe është nxehtë apo aty ku jeti me siguri e ke edhe shumë nxehtë se kohë dhe beton gjithandej edhe mandej kjo e rri temperaturën. Është nxehtë nëse rrën në pjesën e diellit, por unë jam në hije. E pas ke gjithë hije në teatrit aty. Po, edhe jam para qeverisë, sepse kjo që na veç e falem e diskutuam këtë ngjarje, ka të bëjë me qeverinë. Se duhet me bati që ka sa ma shpejt, ose për ndryshe janë të ikë gjithë rinja për Kosovës, për darsyje këmë zhjetë këtë vend, po shumicën në qare edhe ne i kemi këtu, sepse është një vend ma edukuat, e shumë edhe sheshin edhe levizit që janë brenda ti. Florin, da të ka shku menja ty në herë me ikë për Kosovës me qëra fjalla? Po. A? shumë shpejt për përsoj e dhone. Ej, mos më thuj, Florin, se e di kështu si... Si informacion prandaj po e them, po ti nuk po ik për arsye, si më thon. Të punës, të rrugës, të kushteve. Është një arsye tjetër, ama e madhe jo, se ka. Jo, kjo është personale, është një tentativë për me provu, na jemi tri edhe po dojmë me provu pak më shumë njëtë sa i përket punës, përvojës edhe karrierës, një arsye që jo veçanë po e di që shumica në Kosovë, sidomos të rinj, nuk i ofrohen mundësi të reja për me bo një ndër realitet. Kjo është një pjesë jo nga papunësia që do shtanë dhe familje kemi, sepse kjo të të mjë falenderu Zotit që i kemi gjithë një punë të mirë dhe kemi kushtet e mira, por që po dojmë pak me eksperimentu me jetën edhe për atë arsye do jemi sot edhe nesër do e kemi lidhjen e fundit. Nesër është dita fundit e jo t'janë punë? E se në u lidhë me temën shumë. Na u lidh me temën, po nuk më i me thonë në për papunësi, po është edhe unë jam punën. E di, po andaj po e fashë më mirë, ti do të punosh për kushte as për punë. Florin, hajde nesër mund të jemi transmetim, edhe nesër kështu. Për shëndetin. Po, do jemi bashkë edhe nesër. Deri në ditën e fundit. E kemi filluar bashkë, edhe do e përfundojmë bashkë. Kemi na munguar shumë Florin, ta dish. Nesër. E di. Hajde shihemi nesër e flasim prapë Florin. Mos na emocionoma shumë. Do shihemi edhe pas orës 8. Edhe pas orës 8 gjithashtu. Por edhe nesër gjithsesi. Po. Hajde Lorin, gjithmirë atë. Tash e kemi edhe një material tjetër, i kemi në fakt informacionet për ato ngjarjet, aktivitetet e kulturës që u atregojmë çdo ditë, dhe që janë aktivitete të ndryshme kulturore që mbahen në institucionet tona të kulturës. Ne shohim bashkë në Cicerone.